Jem pak i ftohur. Atëherë, e nderuara zëvendës kryeministre dhe e dashur Belinda, është dashur Kreshnik, të dashur kolegë që do të punojmë bashkë. Jam shumë i nderuar që jam sot këtu dhe jam i nderuar nga Qeveria e Republikës së Shqipërisë, nga zëvendës kryeministrja Balluku, për një detyrë që më është dhënë e që më është besuar e që është mjaft sfiduese. Porti i Durrësit vërtet nuk është port vetëm i Republikës së Shqipërisë, është port i gjithë shqiptarëve, është port i rajonit, është port që sot Kosova pothuaj pjesën dërmuese të mallrave po e merr përmes portit të Durrësit, mbase edhe këtu gati pothuaj gjysma e mallrave që fyjnë shkojnë drejt Kosovës, nëpër rrugën e kombit, një pjesë e madhe shkon drejt Maqedonisë dhe është e domosdoshme që ky port të modernizohet në shkallën që të jetë sfidues dhe të jetë konkurrent për gjithë rajonin. Për të realizuar kjo, është e domosdoshme që të shihet pikërisht në aspektin gjeopolitik, të shihet Maqedonia e Veriut, e në veçanti edhe Kosova, si pika prej ku mallrat do të shpërndahen në të gjithë rajonin. Unë kam pas nderin, kam pas fatin e madh, që të punojmë bashkë me zëvendës kryeministren në forume të ndryshme të rajonit, jemi taku në shumë vende, edhe në Tiranë, po në Bruksel e kudo, dhe qasja që kemi pas për gjithë rajonin, na ka bërë që ne, si dy vende, unë atëherë si ministër i Republikës së Kosovës, krahas zëvendës kryeministres, të kemi një platformë mjaft të qartë për zhvillimin e transportit e multimodalitetit në gjithë rajonin dhe kjo i bënte edhe Kosovën edhe Shqipërinë të ndërvarura me njëra tjetrën. Kosova ka nevojë të ketë lidhje të forta me portin e Durrësit në mënyrë që përmes saj të shpërndahen mallrat në gjithë rajonin. Kjo i krijon asaj mundësi të mira të zhvillimit ekonomik. E po ashtu, kjo mundësi e përhapjes së mallrave përmes edhe Prishtinës edhe Shkupit do bënte që porti i Durrësit të duhet t'i zgjerojë kapacitetet, që kjo sasi e mallrave që tani janë të shumëfishohet sepse do arrijë shumë lehtë edhe Varën edhe gjithë rajonin. Dhe kjo do të ndihmonte pastaj që të dyja vendet ajo ndërvarësi t'i bëj më të zhvilluara ekonomikisht dhe t'i bëj çka është më kryesore dhe më të sigurta. Porti i NATO-s, që do të jetë krahas portit të mallrave në Porto Romano, do të ndihmojë për gjithë rajonin që të ketë siguri. Sot, kur gjithnjë më tepër po flitet për sigurinë, është detyrë dhe sfidë për ne që portin e NATO-s, krahas portit të mallrave, ta zhvillojmë, të ndërtohet ashtu si duhet dhe të jetë në lidhje komunikimi, qoftë hekurudhore, qoftë automobilistike me gjithë rajonin. Prandaj, unë jam shumë i nderuar. E falenderoj Republikën e Shqipërisë, e falenderoj Qeverinë e Republikës së Shqipërisë, e falenderoj kryeministrin Edi Rama, në veçanti zëvendës kryeministren Belinda Balluku, që ma besuan këtë detyrë. Mu këtu më shihni mbase që jam prej Kosovës. Atje më shohin si të Shqipërisë. Nuk është e lehtë, thonë, por gjithsesi, këtë detyrë do ta bëjmë bashkë dhe uroj që të kemi sukses dhe të shohim sa më shpejt që pas 3 vitesh portin e mallrave ta shohim të realizuar e pastaj edhe të lidhun me rrjete rrugore e hekurudhore me gjithë rajonin. Ju faleminderit shumë. Shumë faleminderit Liburn. Ne pjesën formale e përfunduam, megjithatë jemi në transmetim live, po s'ka asnjë lloj problemi sepse pjesa njerëzore është shumë e rëndësishme. E preku pak, po Liburni është shumë i kujdesshëm dhe i kornizuar.